Me qëllim promovimin e fshatit qindra vjeçar të Voskopojës, operatorët turistik për 2 ditë me radhë kanë zhvilluar festime ku në fokus të tyre kanë qenë zbulimi dhe promovimi i vlerave të trashëgiminisë së kulturës, kulinarisë, traditës dhe bukurisë natyrore të këtij fshati. Mira qytetar, vendas dhe turistë të huaj, por edhe shqiptar nga Lugina e Preshevës morën pjesë edhe në maratonën e zhvilluar si pjesë e organizimeve festive dhe sportive. Vin nga Preshevë, nga Lugina e Preshevës. Kemi pas, me thonë drejt, si ëndër me ardhë në qytetin e Voskopojës, qytetin mesjetar. Kemi mësuar historinë javë për Voskopojën, për djegjen e Voskopojës. E dim se në shekullin e 18 ka qenë qendër ekonomike, kulturore, ka pas akademi. Edhe deshtë me zbulu, ta shofim nga afër këtë qytet që kur ka pas Voskopoja 25.000 banor, Selaniku ka pas 8.000 banor. Edhe ishte me të vërtet një kuriozitet i madh. Voskopoja vend turistik shumë i mirë, shumë vend i mirë, bjesht bukura, mrekulli. Për sëri kam qef me vizitu këtë vend. A shmandi shumë i bukur, kemi qef të vim. Unë jetoj në Horç, që që vi shpesh këtu edhe shijoj natyrën këtu. Vi nga Gjermania, po kënaqemi shumë këtu. Është hera parë që vim në Shqipëri. Në Voskopoj, natyra është e mrekullueshme, dërsa njerëzit shumë i këpritës. Ne erdhëm dje për herë të parë në Shqipëri, sepse dëgjuam për maratonën e vrapit këtu në Voskopoj. Më pëlqen shumë që këtu ka njerëz nga vende të ndryshme të botës dhe mikpritja është fantastike. Operatorët turistik të fshatit tregojnë edhe mundësitë e përzgjedhjes që ka një turist që viziton Voskopojën. Në rast të parë duhet të njihet me historinë e famshme të Voskopojës. Pasi Voskopoja është një fshat 700 vjeçar, me 7 kisha ekzistuese, një manastir, akademi të lartë ka patur, të pshkronjë. Pas taja të vizitoj male, të njët me ambientet e Voskopojës, me kulinarinë e Voskopojës, me mikpritjen e Voskopojës, edhe ajri shumë i pastër, klima është jashtëzakonisht e mirë. Këtë sezon turistik, Voskopoja ka pritur vizitor të shumë të vendase të huaj, burime zyrtare bëjnë me dije se vetëm gjatë 3 muajve të verës, Voskopojën e kanë vizituar më shumë se 50.000 turistë.